Do të kemi mundësi të flasim në fakt dhe do të ndalojmë tek muzika dhe konkretisht do të shkojmë në Maqedoninë e Veriut. Do të jemi së bashku me muzikantin Jeton Pustina, është ish drejtor dhe ish i punësuar i parë shqiptar në shkollën e muzikës në Tetov, i cili është shpallur edhe punëtori më i dalluar në sferën e kulturës. Ndërsa ne do të shkojmë në një lidhje direkte me Tetovën për të mësuar më gjerë rreth jetës artistike në trojet shqiptare shqiptolse në Maqedoninë e Veriut. Dhe i themi mirëmëngjes Jeton Pustinës. Mirëmëngjes Jeton. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të nderuar, mirëmëngjes Shqipëri. Dhe për gjithë kuriozitetin e qytetarëve shqiptarë cilët na ndjekin, çfarë mund të na thoni për jetën kulturore të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut? Po në fakt, në vitet e fundit, jeta kulturore e shqiptarëve ka ngritje në Maqedoninë e Veriut. Për arsye se fillon dhe institucionalizohet në çfarë aspekti. Para 3 viteve u themelua ansambli i këngëve dhe valeve shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në të njëjtën kohë ka filluar të themelohen edhe teatrot në qytete të ndryshme shqiptare, siç është në Tetov, në Gostivar, në Kumanov. Teatri kombëtar në Shkup ekziston gati 50 vite dhe në këtë aspekt, në fakt shqiptarët fillojnë e hyjnë në institucione ashtu edhe siç edhe e meritojnë. Jo se këtu nuk ka pasur frymë kulturore ose aktivitete të tilla, mirëpo në të shumtën e rasteve janë organizuar mbi baza vullnetare ose me shoqata të cilët kanë konkuruar në ministri ose në përbashki, kanë fituar projekte dhe aty kanë mbaruar çdo gjë. Ky fenomen që ndodh viteve të fundit në Maqedoninë e Veriut, sa i përket kulturës së shqiptarëve, me të vërtetë është diçka shumë e mirë, është për të përshëndetur dhe sigurisht edhe neve na bën të ndjehemi mirë dhe të barabartë me palën tjetër. Në fakt, Jeton, nëse referohemi pak edhe karrierës suaj, e cila është larmishme, prej vitit 1991, jeni antar i shoqatës kulturore artistike Xheladin Zeqiri. Si ka qenë puna dhe aktiviteti juaj si pjesë e kësaj shoqërie kulturore? E gjithë vazhdimësia ime kulturore, në fakt, është lidhur me këtë shoqatë Xheladin Zeqiri. Xheladin Zeqiri është shoqata më e vjetër kulturore e shqiptarëve të Maqedonisë, fillet e të cilës janë në vitin 1936 si degë e organizatës patriotike Besa, e cila ka funksionuar në disa qytete këtu, ka qenë organizat ilegale. Me kalimin e kohës, sipas sistemeve politike, është ndryshuar edhe emri i kësaj shoqate, në 43-shin Rinia Shqiptare dhe në 49-ën Xheladin Zeqiri. Nga viti 91, unë jam antar, kam filluar si fëmi artist në shfaqje amatore, dhe kam vazhduar mandej si kitarist, basist, dirigenti kori, dirigenti orkestrës, u theqës artistik dhe në fund edhe kryetari kësaj shoqërie, të cilën sot e kësaj dite e u theqi. Kjo shoqëri është një ndër brendet e qytetit Tetovës, ashtu si që është edhe grupi Elita 5, si që është klubi futbolit Shkëndia, si që janë universitetet, si që është janë shkrimtarët Murat Isaku, Abdulaziz Islami, e kështu me radhë. Në fakt, Tetova çdoherë ka qenë prirëse e lëvizjeve, jo vetëm politike, jo vetëm kulturore, artistike, por edhe patriotike. Dhe në çdo lëvizje, çdo ndryshim që ka ndodhur në qytetin e Tetovës në të kaluarën, në fakt xhizat e saj kanë dalë nga kjo shoqatë të cilën sot unë e udhëheqi. Dhe në fakt jam krenar duke e udhëheqë këtë shoqatën, më dha mundësia ta krijoj edhe ansamblin e shtetit këtu në Maqedoni si drejtor i cili drejtor në fillimet të këtij institucioni dhe jashtë tash para një muaji në qeveri kaloi edhe themelimi i orkestrës së parë profesioniste të shqiptarëve të Maqedonisë. Orkestrës dhe korit të parë profesionist, po këtë radhë me selinë në Tetov, ndërsa ansambli këngëve dhe valeve qendrën e ka në Shkup. Sidoqoftë jetë zhvillimet e fundit kulturore na bëjnë që ne të ndjehemi krenar për kontributin e dhënë dhe tani që në fund këto andra tona realizohen me sukses. Megjithatë, zoti Pustina, ju keni qenë pjesë e festivaleve të ndryshme ndërkombëtare. Cilën prej tyre do të veçonit? Për nga rëndësia dhe për nga pjesëmarrja juaj? Në fakt, festivalet më të rëndësishme me të cilën kam qenë pjesëmarrës ose e kam udhëheqë grupën, ka qenë festivali Balkan Traffic në Bruxelles, një festival shumë i madh dhe me vlerat mëdhaje, ku kanë interpretuar artistët më të mëdhej
edhe european. Në Festivalin e Kulturave në Berlin jemi pjesëmarrës të rregullt, një festival i cili me të vërtet është gigant, një festival i cili duhet vetëm të përjetohet e nuk mund të përshuhet me fjalë. Në festivalet si Bychek, Meçet e Stambollit, tani për tani festivali më i rëndësishëm i folklorit botëror, e kështu me radhë. Në fakt kemi shumë prezentime, po ajo që më mbush shpirtin ose në fakt e bëjmë me kënaqësinë më të madhe, disa vite gati bëjmë 15 vite që jam bashkëpunëtor i Qendrës për Veprimtari Folklorike të Republikës Shqipërisë dhe kemi prezentuar folklorin e trevave tona gati në të gjitha cepet qytetet e Shqipërisë, duke filluar nga Saranda deri në Tropoj. Këndim karakteristik këtu të rafshit Pologut, kemi disa vale, kangë, rite, të cilet në trevat e Shqipërisë janë më pak të njohura, mbasi ne kemi pas folklorist, etnofolklorist të shkolluar, të cilet e kanë studiuar ose përpunuar folklorin ton, ashtu si që ne e njohim atë të Shqipërisë. Valen e Tropojës, rritë këngët e Shqipërisë mesme, polifoninë e jugut e kështu me radhë. Në fakt, ky Ministria e Kulturës në përmjet qendrës në ka afruar sa ma shumë dhe jo vetëm këngën ton tipologjike, por edhe valen, edhe rritët ne i kemi prezentuar qof në Gjirokastër, qof në Shkodër, në Berat, në Peshkopi, në Tiranë, Durrës, Vlorë, Korçë, atë e këtë. Për të përgëzuar e gjithë puna jua i jeton, në fakt, edhe kur merë për sipër të përqosh më së miri traditat e vlerat shqiptare, aq më tepër, kur vjen puna tek të rinjt, ku është le të themi edhe target grupi juaj kryesor, ku ju kryesisht punoni me ta dhe sigurisht i jepni dhe shfaqjet tuaja. Si është të punosh me të rinjt shqiptar dhe nëse ka edhe pjesë nga pala Maqedonas? Sigurisht, ne jetojmë në një shtet të përbashkët dhe bashkëpunimi nuk mungon. Me të rritë të punosh, në fakt është edhe një knaci, por është edhe një përgjegjësi. Knacia është sepse ata duan, kanë dëshirë, janë të përkushtuar, ndërsa përgjegjësia është shumë për ta dhe ne aktivitetet tona nuk i kemi vetëm në Tetovë dhe këtu në rrethin. Në fakt, gati 2-3 herë në vit ne kemi udhime jashtë dhe sigurisht edhe ajo është një përgjegjësi tepër e madhe. Ti marrish për shembull 30 fëmijë ti në me aeroplan ose autobus dhe të nisesh për në Spanjë, të nisesh për në Francë, e kështu me radhë. Por si do që tjetë, kjo është profesion jon, ne këtë dashurojmë dhe këtu nuk duhet kushtimisht thonë të qahemi, po ta bëjmë punën ashtu siç edhe e duam. Puna me të rritë sjell çdoherë momente shumë të bukura, çdoherë të jep kurajo edhe ma shumë të punosh dhe sigurisht knatësia nuk mungon. Megjithatë, ju sigurisht falë edhe impenjimit tuaj keni adresuar kështu informacione, keni asistuar tek të rinjt, të cilët ndoshta sot mund të jenë shkëputur pikërisht nga organizimet e aktivitetet tuaja, por që në një farë kuptimi ju kanë bërë krenar. Mund të rendisni ndonjë prej tyre? Kënaqësia ime më e madhe është se shumë personalitetet të muzikës veçanërisht tani në kohën e sotshme këtu në Maqedoni kanë filluar si fëmijë dhe unë kam qenë një udhërrëfyes i tyre. 16 nga të cilët janë të punësuar dhe në fakt janë artistë me peshë të madhe në institucionin e ansamblit këngëve dhe valëve shqiptare këtu në Republikën e Maqedonisë, të cilët na prezentojnë jo vetëm brenda, por edhe jashtë. 33 nga ta janë punësuar në shkollën e muzikës, në fakt në liceun artistik në Tetovë, domethënë janë profesor të cilët me sukses e kryjnë punën e tyre, bile janë edhe më të mirë edhe se unë edhe se kolegët e mi të cilët kemi dhënë kontribut në zhvillimin e tyre, te 50 fëmijë të cilët i kaluar bashkë, kushtimisht thonë, i kam rrit në atë shoqat, tani jam kolegë me ta dhe ndjehem shumë krenar. Dhe jeton, nëse edhe për ta përmbyllur, i referohemi aktivitetit tuaj të fundit, cili do të ishte, me çfarë jeni duke punuar momentalisht? Tani punojmë për, kemi ftesë dhe kemi konfirmuar pjesëmarrjen në një ndër festivalet më të mëdha në Francë, në Bretford, afër Strasburgut,
është në fakt ftesa ka ardhur në ambasadën e Francës në Maqedoni dhe ne jemi grupi përzgjedhur për arsye se na ndjekin edhe në fakt kanë një simpati për punën tonë. Kemi edhe një ftesë për në Tiranë, në Shkodër, sigurisht tani për pambarësinë e Kosovës do të kemi në Tila Gjasave në Ferizaj, e kështu me ratë. Aktivitete ka shumë, për se di sa mund t'i mbrim të gjitha me mundësi materiale, për edhe asaj të kohës, kryesoria se aktivitetet nuk do mungojnë, ne këtë rrugë që kemi nisë do e vazhdojmë. Falenderojmë shumë për gjitha detajet edhe ju urojmë suksese në vazhdim në punën tuaja. Faleminderit shumë, miru të kofshim në sebebet e radhës. Faleminderit e tonë, punë të mbarë.